Kjo është Liria Zekja, e cila për 2 vite e 9 muaj qëndroi në kushte as pak normale e strehuar në ish-konviktin e shkollës Arben Broci. Prej 1 muaj, Liria dhe 24 familje të tjera janë zhvendosur pranë godinës së rikonstruktuar. Godina e cila 3 vite më parë mori flak dhe la në qiell të hapur 22 familje. Liria ka përfituar hyrje në hapësir 2+1, por sërish thotë që është e pamjaftueshme, pasi ka 3 djem që pret secilin prej tyre të krijojë familje. Te Arben Broci kam jetu 2 vjetë 9 muaj, sa 1 muaj i ka përpara se më fillaj nervi shjetike dhe herje diskale, u detyrova mu largu për marte, dhe i fje për kushte i fje matë të mira se të Arbeni, kam vojtë shumë kushte mos kaldanoz, aty nuk ka kenë për me jetu asë qejtë e rrugëve, jo ma familjartë. Po, paliminerës për i të madhe i zëtë që jam e rina, se unë se kam menu i herë se do të vijtë gjallë këto, me kushtet e që kam pas të Arben Broci. Mu ma dhanë 2 dhoma, gjumit edhe 1 kushin, në koridor, baj. Sa persone e një familje? Unë jam vetë 4 të, me 3 ndjem, që janë pa martua, shpikja nuk ashtë. Më thonë, realitetin kja është një hymje për një familje të vogël, se nuk ka hapsin. Sa paguaj një qira? One nuk është se paguaj qira, se jam me pension, edhe paguaj 20.000 lek në muaj. Nuk është me i fjallë kush e di se qa, por mu me nikon kjo puna e pagesë, se unë kam edhe drita ujnët prapametna, edhe kështu që më rënën i fije, të kjo se duhet me pagu të shën 2 kratë, edhe të kalumit, po dhe që do shpenzoj sa të mrapa. E mobiluar ishte vetëm banja, ndërsa pjesa tjetër, thot Liria, ka pajisje që familje së saja kanë falur. Si pasaj është nevojshme që hyrja të ketë vënd, edhe për një sistem ngrohje. Na kena gjithë me i fjallë këto, vetëm bajen të kompletume, tjera ti kena bajt gjitha vetë. Nuk na ka një mu gjo shteti, nuk na kanë lanë hapsin për me vu një shparet me dru, nuk kanë lanë një vend për me vu një kondicioner për kush i ka mundësi. Të kontaktuar nga zyra strehimit në bashkin Shkodër, bën me dije se janë miratuar 26 familje për të strehuar, por 2 për tyre nuk kanë pranuar të nënshkruajnë kontratën, e në këtë mënyrë aty janë akomoduar 24 familje, ndërsa 2 hyrje janë lënë bosh pasi pritet të strehohen familje të tjera, po në vështirësi ekonomike.